E nuk mund të veç se të mos ta ndanim këtë situatë me dy kolegët tanë, përkatësisht zoti Musa Sulejmani, gazetar dhe menaxheri Artit TV në Zvicër, dhe kolegen ton Alba Kepi, gazetare në Itali. Përshëndetje të dyve. Mirëmëngjes të dyve. Përshëndetje. Do e filloja në fakt me pjesën e fundit të insertit tonë, shqiptarëve u kanë mbetur vetëm protesta si formë e vetme e shprehjes së revoltës, dhe sigurisht këtë paralelizëm do ta bëja me dy shqiptarë që jetojnë në Europë dhe mënyrën e funksionimit të mekanizmave të tjerë të shprehjes së pakënaqësisë apo të mendimit të ndryshe. Alba, Italia duket se e përjetoi me revolta që prej muajit shtator rikthimin në karantinë, vazhdojnë akoma të mos gjejnë paqe rrugët e Italisë, besoj. Nuk gjejnë paqe, pasi pikërisht sot ne kemi një vot besim të qeverisë në parlament, kemi një krizë politike, një krizë qeveritare, kemi rrezikun se kjo qeveri do të rrëzohet. Dhe protestat janë të lidhura jo vetëm me ato që ka ndodhur në kuadrin e pandemisë, menaxhimit të kësaj situate, por dhe për pasigurinë politike që do kalon vendi. Në Itali protestat kanë nisur sidomos këtë fundjavë me një tamtam, i themi ne, në rrjetet sociale, ku me një hashtag të thjeshtë io apro, pra un hap, supermarketit e lokaleve, restoranteve, bareve, të cilët janë më të goditura nga pandemia, kanë organizuar të formë proteste në qytetet më të mëdha italiane, Rom, Milano, Firenze, Padova, Torino, ku kanë mjaftë si përmarës preja e kanë hapur lokalit e tyre, pikërisht të protestuar ndaj këture regjimit të rimasa. Po shohim pamje tani ndërkohë? Në për... Prej ditës së djeshme, këto janë masat e reja të cilat penalizohen dhe njërë tjetër si për marsit. Kujtoj se sot, unë si non, po mendoj se shumë tjerë hape dhe shkolla. Pra, edhe pse ne protestojmë, Italia protestojmë është dhe një vënd i absurditetit. Nga një anë, vendose masa kufizuese për mbyllen e lokaleve, restoranteve, apo për mos lëvizin, dalin nga banesa, nga nga tjetër, sot dite hëmë, fëmijët e mi nisin shkollën, edhe pse në kuotat 50-75%, por pas disa muajsh lockdownit të detyruar apo mësimeve online, sot janë kthyer shkollës, përkufizimet e prindërve, përkufizimet e mësuesve, por edhe absurditetet asaj çka ndodh duket se ka një lloj paqartësie, një lloj mos menaxhimi si duhet, për në diçka që ne nuk parim të kuptojmë. Se me thëmë të drejton, ka dhe një limit gjithka. Ne kemi një vit, plot një vit, unë me 29 janar kam raportuar dy raste dhe para të COVID në Itali, që ishte qifti turist dhe kinez, dhe po mbushen plot një vit, që ne jemi në këtë regjim masash, po mbushet plot një vit që respektojmë ato që ka qeveria Konte na ofron, na detyron, në drejtë gjobënjeve nga 400 euro dhe në 3.000 euro, madje dhe më raste arresti. Pra, mbajnë maskat, mbajnë distancimin social, mundohme të respektojmë të gjitha maskat, por nuk po shohim një krydanje të kësaj situate. Dhe me ndonë se edhe protestat janë mëse të justifikueshme, ndoshta do të ishin më të ndjera, sepse me sa shohë raportimet më gjezit sotëm, kanë qëllë në loj farë flopi, pasi është pritur një pjesëmarrje më e madhe si për marzve në këto lloj protesta, është ndoshta ky nisja e kësaj jave do sjellë dhe rrisi të reja apo dhe angazhime. E qartë, sigurisht do ndjekim këtë situatë dhe do të bezdisim aty për raportimet e tjera. Ndërkohë, Musa, në Zvicër, te kantoni italian, po përjetohet me protesta, por referendumi është masiv? Ja, në Zvicër është një qendje shumë e rëndë, sa në drejtën, qyshë, dhe më tonë, prej sot janë disa masa të reja, janë shumë masa rigurozë janë, dhe qyshë sot dhe të janë byllën gjitha, dhe më tonë, duqanet e shopingeve këto, vetëm shqitore që ka janë, dhe më tonë, kështë ushqimore dhe tjenë. Do më zdojshme. Po, pa tjetër, njërës janë në një kaos, të thamë drejtën, janë shumë me frikë se do t'i humbin edhe vendet e punës, është shumë një gjendje e rëndë, kështu që shpresojmë që do t'jetë numri i të infektuarve pak do t'vije dhe do t'shkojmë pak në letimin e masa, po
Për momentin është shumë vështirë, është shumë vështirë. Tash, po. Zotë Sulemani, ndërkohë që në Itali janë bërë, le të themi, revolta të vogla në për lokale, me parudhën jam hapur, Zvicra e vogël dhe e sigurt, duke që do të protestoj aty ku, le të themi, i ka dhe forcat e veta të kushtetuta përmes demokracisë, drejt për drejt është një mjetë të cilin a i përdor shpesh. Për çfarë iniciative bëhet fjalë, iniciative nisur nga shoqata miqtë e kushtetutës këtë herë? Dhe që Zvicra gjithmonë, dhe më thonën, edhe protestat i ka pas gjithmonë pasore, u mundu në mënyrë institucionale dhe tëtë me referendume, me kërkesa drejt për drejti, kurse kjo referendum, kjo është dhe tëtë qysh në para dy mujve, u diskutu që dhe të imbledhin edhe në nëshkrimet dhe të imbledhin, është para po që terim 50.000 në shkrimen, në shosë të imledhin në tërë dhe ti drejtojnë drejt për drejti qeverit të të Zvicrane, që është se këtu është tjetër sistem institucional, jo si ko shembol atje në Kosovë apo në Shqipëri, këtu kantonet i kanë drejtat e veta dhe tëtë për t'i vendosë masat, mirë po tash kundra këtëve masat dhe tëtë është një iniciativë qytetare, që të shkojnë me referendum, dhe në qovë se referendumi të fiton qytetarët, atëre pa tjetër është të tyrush me qeveria Zvicrane dhe parlamenti Zvicrane që ti zbatojnë këto masa. Duket e mundur fitoria referendumi dheri tani, dhe më thënë janë bledhur mjaftu shumë firma? Unë besoj, jam shumë i sigur që referendumi dhe të ketë sukses, në basë të informatave që kam kështu të thëmë zyrtare, se kam edhe me që qysh në parlamente këto institucione, deri tash janë bledhë afer 90.000 në shkrime. 90.000 në shkrime. E ka të kalu atë pjesën që u deshte minimumi tjetë për që drejtuan, ka ende ka dhe të të interes të malë për këtë referendum, dhe këtu Zvicra faktikisht është referendum që e ka organizu, e ka arrit me sukses, përveç referendumit kur ka qenë, ka marrë kundra të drejtave të huaj këto, aty ka dështu dhe të referendumit. Kanë qenë, dhe më thonë, një pjesë shumita kanë qenë kundra ati ligji, sepse në atë ligjë neve dëshin edhe pak në kufizëshin si mërgjimtarë, kam këtu si diasporë, shqiptarë, këtë nëzvisët, kurse për këtë referendum kam një bindjet klartë, kam se dhe të arri qëllimin, pasi që njerës të jënë lodhë ma me këto masa. Pikërishtë, lodhja është, kam përshtypjen fjale e dur, me gjithë të kam një pyetje për të dy, do dohet dhja pulsin e qytetarve edhe të ndarë si pas etnive dhe shtresave të ndryshme, sigurisht Italia dhe veçanërisht Zvicra janë vënde multikulturore, heterogene, të përbër nga popullatat të ndryshme, ndoshta Italia në i masë më të vogli, me gjithë të rëndësishëm janë në zë edhe qytetarët e huaj. Si përjetohet ky raporti dhe mbi të gjitha ku bëhet homogenizimi i njerëzve tek bindja, tek qasja e tyre ndaj qëndrimit kundër masave shtrënguese COVID dhe si shprehet kjo, të duhet të dija fillimisht nga Alba dhe më pas nga Musa. Italia është një vend multikultural, si që the, dhe forca e migrantëve është mjaft e rëndësishme në ekonominë e vendit. Kjo krizë ekonomike e provokuar nga pandemia ka sjell deri më sot rreth 390.000 sipërmarrje të mbyllura, 90.000 prej tyre janë vetëm bare lokale, janë hotele, bed and breakfast, ku një peshë të madhe mbajnë edhe emigrantët, pasi janë ata dhe cilët janë më të punësuar në të sektorët e shërbimin. E pa dyshim, kjo loj krize, kjo loj situate ka rënduar dhe në punën, në ecurin e punësure, janë njerëzit më të penalizuar, janë njerëzit ndoshta përsa i përkerit mbrojtje sociale, apo mja kretyre, vazhdojmë ende dhe punojmë në të zezë, të cilët kjo loj pandemi ka rënë në vështirësi serioze. Mendoj se qëndrimi tyre është në të njëtë një me qytetarët italianë, pasi shohin se u bo një vitë që ndodhe në të loj situate, u bo një vitë që nuk po gjim krye nga kjo që ka duan të dali,
pasi shohin se një vit po vihet në vështirësi jetesa e tyre, familjeve të tyre, e fëmijëve të tyre. Sa i takon qëndrimeve të tyre politike, unë uroj fort që emigrantët do të kenë një peshë, edhe pse është mjaft e vështirë, pasi ende nuk kemi të drejtën e votës, ende nuk kemi të drejtën e flasë për emigrantët të cilët kanë bërë qëndrimi afaqëkurtur, apo nuk kanë të drejtën e votës. Pra, ajo formë proteste e durë, si që po aplikohet në Zvicër, apo ku do gjithë në vëndet e Europës, kërësisht të veriore, kuroj që të bëhet shumë shpetë dhe në Itali. Por ende ne si emigrant nuk kemi të serviru mirë, ashtu si që duhet, të respektuar ashtu si që duhet, pasi klasë Italia vërtet është një vend i hapur, një vend mikpritës, por është dhe një vend mjaft tradicional, mjaft burokratik në këtë lloj procedurash. E qartë. Musa? Dëgjoj, në Zvicër, në bazë statistikave të fundit, do të thotë komuniteti shqiptar është afër 150.000, 260.000. Për çdo iniciativë jemi të bashkuar me zicran, me shqiptar, se pasi që në Zvicër ka shumë nacionalitete, dhe të të gjitha nacionalitetet janë këtu në Zvicër, por të thëmë drejten, këtë të të kjo pandemi, kjo në ka deviju pak nga jeta këtu në Zvicër, pasi që Zvicra është si vendi i parë që ka problem këtu në Zvicër të industrisë të orave, gjithashtu është edhe është një burim shumë i lartë i industrisë të automjetër. Me këto masa, mas shumë të që me pësu, kanë pësu gastronomia, ka pësu, dhe të shumë shqiptarë që kanë këtu restorante, ato u të ishtë i mbyllin, dhe kjo dhe tjetë një shumë një situatë e vështirë për gjithë ne. Po jemi të bashkumë masat e shtetit të tëtë i respektojmë se ka dhe gjobat lartë në gjobë se dikun të jenë masat dhe do të presim ditë mira do të presim, shpresojmë që ta kalujmë sa ma shpet punat e vakcina do tëtë që qysh në fillim kena menu se Zvicra është shteti i parë që e siguron vakcinën, po faktikisht me thonën drejten nuk është ashtu, do tëtë ka munges të vakcines. Ka njës që kanë edhe frikë nga vakcina, pasi që kanë qenë në dy persona që janë vakcinu dhe kanë ndru jetë. Këtu që tash, ose është të sjellë një situatë që ti detyrojnë popullin zvistran të të vakcinuar. Në fakt, zoti Sulimania, doja të bëja edhe një pyetje pikrisht për këtë, sepse një nga kërkesat e atyre që kundërshtojnë ligjin federal për masat anti-Covid, është edhe fakti që të gjithë e quaj një sistem të dyshushëm për vaksinat, të cilat duke se nuk janë testuar plotësish, pra ka një loj frike, një loj drojtje për të bërë këto vaksina, apo jo? Nuk e dinë se është dhe në Itali e një ta situatë? Qasë si ndaj vaksinës? Për në Zvicër, është e vërtetë, është që njës kanë frikë, sepse atë vaksina janë testume në dveni ku janë provu, po nuk janë testume të këtu në Zvicër. Tash ka pasën, faktikisht, ka pasën dy raste, kanë gjendë raste tragike që pas vaksines edhe personat në pjallë kanë ndru jetë. Njerëz janë të friksun për vaksines, të thëmë drejten, po tash nuk di si do të veprojnë qeveria, si do të veprojnë kantonet, se këtu kantonet janë të veçume, do të gjithë kantone ka të pavarësine vendimarjes, të vetën vendosë për cilësim, dhe më thonë për vaksinën, dhe në qësë është e detyrushme për qësë një... Dëgjot, e Zvicra nuk të bëndë detyrushme, mirë, për në qësë të thotë se ti do të kalosh në një shtetë tjetër dhe do të kesh pa tjetër atë dokumentin e vaksinës që ke morë, atër e faktikisht je detyrushme, për në mënyrë pak si moderne, i detyrushëm, jo dhënë shumë pa tjetër. Po në Itali, ndërko? Pikërisht sot, nisë të në Romë, aplikimi dozës o dy të vaksinave, pasi është mbyllur e cikli 21 dit,
i personave që kanë marrë dozën e parë, që janë kryesisht personeli mjekësor, apo infermier mjek, apo punonjës që punojnë në këto struktura të asistencës të moshuarve. Në Itali, përgjithsisht, vaksina është pritur si një sinjal pozitiv. Ka dhe në Itali mjaft raste, mjaft struktura shëndetësore, kë majtë ka pasur një rast i një strukture të asistencës të moshuarve, e cila e gjitha i tha jo vaksinës. Ka pasur raste që dhe mjek familje kanë nuk kanë pranuar të vaksinohen, por në raport me opinionet përgjithshëm është mjaft pozitiv. U mendoj se vaksina kur ofrohet nga mjekët, pavarësisht kohës shkurtër si që shumë persona të cilët janë kundër vaksinave e mbrojnë si tezë, mendoj se kur ofrohet nga mjeku është rruga më e duhur. Është opinion im personal, padyshim, mendoj se duhet të ketë pak konqartësi, por ne këtu në Itali po jetojmë një tjetër problematik me vaksinën, pasi nëse si në Shqipëri ka ardhur vetëm një kuti, ne çdo javë pas marveshjes me Pfizer, duhet të furnizohesh me 470.000 dhe 490.000 doza në javë, po paprit mas Pfizer, para tre ditësh me një email të drejtuar komisarit të jashtëzakonshëm të emergjencës kombëtare, më informoi se do të reduktohet këto doza deri në 30%. Dhe kjo është një polemik, një debat i madh politik, i cili mendoj se do diskutohet sot dhe në parlamentin italian, pasi autoritetet italiane kanë vendosur dhe të ankohen në organet për kompetente. Pra kemi disa situata ndryshme, ne e presim mjaft mirë vaksinën si të vetme në rrugë për të dalë nga kjo gjë. Qartë. Megjithatë do të dija edhe një opinion të fundit, sigurisht lajmet për efektet anësore të vaksinës, patjetër që kanë mbërritur edhe në vendet ku ju jetoni, ishte rasti i Norvegjisë me 23 persona të cilët humbën jetën. A ka pasur ky një impakt në perceptimin publik apo në bisedat apo në tavolinat tuaja, një fakt i tillë apo të bëhet çat bëhet vetëm boll më me këtë jetë nën karantinë? Filloj me Albën. Ka pa dëshim, është biseda e ditës, ka për pytje, është normale, është humane, edhe ne edhe unë personalisht i kam për pytje, por kur nuk shë një tjetër loj zivje, bashkoj me ty, jo të bëhet kur bëhet, po faktë ke një loj shprejse. Edhe këtu në Itali pati një rast, mendoj se duhet jemi pak kujdes që në kur informohet se 22 persona, 30 persona, pijgjën në vaksina, tjerë, ndësë është mjaftë të rëndësishme që në bas të lajmi të ndiqet lajmi tjetër nëse është bërë autopsia e tjerë dhe të në Itali pati rastin e një mjeku, ishte i ri në moshë 64 vjeqë që cili puhet pas vaksinës, por autopsia vërtetoj të kretë kundër tëmë. Sa është e vërteta, ne mendojmë të jemi pozitive, të jemi optimist, pasi mendoj se si ju, si ne, si unë, si fmita, të gjithë jemi vaksinuar, nëse nuk do të kishte shkencë, nëse nuk do të kishte një vaksinë, mendoj se nuk do të ishim sot këtu ku jemi, apo të kemi një loj sigurie për të jetuar dhe për të bashkëtuar. Le të jemi më optimistë dhe më të kujdesshëm kur përcjellim edhe informacionin se vdiqet nga vaksina, ndruanje nga vaksina, apo efekti vaksinës. Mendoj se vaksina, kur thosë se 94% apo 92% si që janë rastet e AstraZeneca e tjerë, i thonë se ka imunitet apo ka një loj shprese, është një absolutisht e konsiderueshme pozitive për të qënë shpresë dhënës, apo të qenë optimist që do shta është rruga e duhur. Musa? Sa shë dhe marë, ata shtu në zisër që të kanë rezerva për vaksine, se nuk e din do të të atë të andët anësore, do më tonë qëka do të ndohë pasanej me njeri unë pasit vaksinohet. Mirë po kanë ardhë që të në përfëndim se do të amarim vaksine dhe do të jetëmi të para, se do të të izolu komplet jetë është shumë e vështirë, u izolu komplet zvizhë si shtetë demokratikë, do më tonë shtetë i biznesit. Karo, shqeqonit është në apolmi edhe ti në Kosovë, Shqipëri, nuk ka venë spitale, po njëtën gjendje kemi edhe të në Zvicërë. Në qëse shqeqonit në spitale janë të rezervunë për njëzë, do të që janë me Covid, dhe dësh shumë marë të tërë është të rezervosh diçka se nuk mund është të gjithë, që dhe shtratin që si ki nevoj, po do të bartin në një spital tjetër. Do të
gjendja aktuale është si këtu, si në Kosovë, si në Desa dhe si në Shqipni, është shumë e vështirë, por ta shohim për vaksinën se a do ta merr popullja jo, po unë jam shumë i sigurt se kanë ardhur në përfundimin se do ta marrni dhe do të jetë fëmijët e parë, se nuk mundim ta kufizojmë veten kështu. Ndërsa ne fatkesisht jemi shumë larg diskutimit apo na bën mirë apo na bën keq vaksina, pasi nuk e kemi një të tillë, kemi pasur vetëm pak doza sa për administratën e lartë shëndetësore dhe politike. Me sa duket ju faleminderit të dyve, Musa edhe Alba. Faleminderit, ditën e mbarë të dyve. Faleminderit. Javën e mbarë. Faleminderit, profesor.